Por kam dhe bindjen tjetër që asnjë mënyrë më të mirë nuk ka për formësimin gradual të një bindje për përbërjen e listës sonë nesër, se sa të pyesim sot të gjithë familjen tonë politike. Prandaj unë besoj që duhet shumë shpejt bijem dakord për metodikën e këtij vlerësimi brenda familjes, nga gjithë familja. Fatmirësisht kemi një platformë digjitale të partisë dhe pas çmëtimit kryqëzuar të regjistrit të antarësisë që kemi bërë dhe që po finalizohet, kemi një bazë dhënash me integritet dhe pa fiktivitet. Dhe qartësisht nuk kanë fjalën për votim online, po për vlerësim online. Dhe jo për një vlerësim, po për të paktën tre cikle vlerësimesh mes shtatorit dhe janarit. Sepse në ndërkohë ne do punojmë gjithë secili, secila prej nesh, dhe vlerësimi i natyrshëm do të jetë dinamik, siç do të jetë dinamike performanca e çdo njërit nga ne. Nga ana tjetër, ne nuk jemi një parti e mbyllur. Përkundrazi, pavarësisht se prirjet për të mos u hapur janë pjesë e fiziologjisë së organizmit partisë sonë dhe besoj çdo partie politike.